Më 17 mars 2023, portali Republika publikoi titullin Ngjashëm me kontestin e emrit kur erdhi LSDM. Ish pushteti serb, ish vendosi negociatat për Kosovën, nga OKB-ja në BE. Në tekst pretendohet, ngjashëm bëri edhe LSDM kur erdhi në pushtet në vitin 2016, ish vendosi negociatat për emrin me Greqin nga OKB-ja në BE, ku Maqedonia ishte në pozit të pabarabart. Të njëjtin lajm e publikoi edhe portali Pressing TV, më 18 mars 2023 me titullin A tingëllon e njohur kjo? Pushteti i mëparshëm serb i ka zhvendosur negociatat për Kosovën nga OKB-ja në BE. Mirë po është e pavërtet se LSDM-ja erdhi në pushtet në vitin 2016. LSDM-ja e mori pushtetin ekzekutiv më 31 maj 2017, kur kuvendi votoi qeverinë e parë të Zoran Zaevit. Gjithashtu, nuk është e vërtet se LSDM-ja i zhvendosi negociatat për emrin me Greqin nga OKB-ja në Bashkimin Europian. Kontesti për emrin u zgjidh përmes negociatave shumë vjeçare të zhvilluara në kuadër të OKB-s. Prandaj, gjatë nënshkrimit të marrëveshjes së Prespës, i vetmi nënshkruesi dëshmitar është Metju Nimic, i dërguari personali sekretarit të përgjithshëm të OKB-s, në përputhje me rezolutat 817 dhe 845 të Këshillit të Sigurimit të OKB-s të vitit 1993. Prandaj është e rreme analogjia ndërmjet negociatave për kontestin e emrit dhe dialogut për Kosovën. Negociatat zyrtare për kontestin e emrit u zhvilluan në kuadër të OKB-s, ndërsa në dialogun ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, BE-ja paraqitet si lehtësues ndërmjet palëve, gjë që u mirëprit me rezolutën e Asamblesë Përgjithshme të OKB-s të datës 9 shtator 2010. Rrjedhimi ishte edhe pretendimin se LSDM-ja i zhvendosi negociatat për emrin me Greqin nga OKB-ja në BE, e konsiderojmë si dezinformat.